Kriza nuk del kot, nuk është hobi ndokujt, që është një i guximshëm që e nxjerr në faqen e vet, sepse unë po tisha do ruhesh, sepse do më kapshin nga e more tezën, do më të zbuloja burimin. Pra, teza nuk del kot. Teza del për të favorizuar nxënësit brenda. Pra, nxënësi brenda ose mësuesi ose nuk e di se kush, po nxënësi e fotografon dhe e nxjerr për jashtë tek të afërmit të vet. Dhe aty gjenden jashtë sa të dush njerëz që zgjidhin çdo lloj teze, çdo lloj niveli. Pra, po të qëndrojmë tek ke letësia nuk do të qëndrojmë. Tek matematika ishte një tezë shumë e lehtë dhe nxënësit Buzagaz tregonin pas daljes nga provimi që teza ishte e lehtë. Kur në fakt duhet shqetësoheshin që teza ishte e lehtë. Kush do të shqetësoj? Këto nxënës që protestojnë që janë ekselent, sepse aty u vu një shenjë barazimi midis atit që është shumë mirë matematik, me atë që është shumë mirë matematik dhe unë nuk jam shumë dakord me Norën që thotë nuk është provim hyrës. Në fakt mjekësi formula ke goxha përqindje më shumë sesa mesatarja e 3 viteve. Vlen mesatarja e 4 provimeve të maturës shqiptare. Pra është edhe hyrëse për fakultetin e mjekësisë. Pra maturantët, të cilët pretendojnë edhe janë të mirë, ka plotë të tillë, që e marrin 10-ën dhe meritojnë matematikë, janë barazuar me ato maturantë që o kanë kopjuar ose kanë përfituar nga teza e